Një mbrëmje fantastike ka qenë në qendrën kulturore për fëmijën e Elbasan. Nata e pare e festivalit të interpretuesve të këngës. Këtë vit kanë marrë pjesë 32 fëmijë dhe të rinj që aspirojnë të jenë ardhmja në fushën e këngës. Festivali interpretuesve të këngës tashmë është kthyer në traditë pasi ky është edicioni I 8 dhe zhvillohet me mbështetjen e veçantë të kryetarit të Bashkisë së Elbasanit, Gledian Latja. Liman Tërnova, profesori I muzikës në këtë qendër, tregon për televizionin SKAMPA se edhe këtë vit ka elemente fantastik. E veçantë e këtij festivali ishte pjesëmarrja masive e fëmijëve të qendrës kulturore. 32 interpretues marrin pjesë në këtë festival. Me një repertor pothuajse të zgjedhur nga vetë interpretuesit. E veçanta ishte se edhe pjesëmarrja e djemve në këtë festival, e veçantë krahasim me festivalet e tjera, pati një numër më të lartë të djemve. Interpretuesit kuptohet që janë pjesa më e madhe, janë për herë të parë, duke filluar që nga mosha 6 vjeç deri tek më të rriturat që sot mund t'i quajmë në fojza veterane, të cilët kanë marrë pjesë pothuajse në të gjitha aktivitetet kombëtare, ndërkombëtare, të gjeniu vogël të festivalit të ndryshme që organizon në shkallë qytete, në shkallë vende. Po t'i përmend si emra I Risulla, Sergita Varfi, Laura Borici, Bletisa Karaj, Francesca Kasa, e se mos harrojnë tjetër. Edhe Nata parë ishe për mua ishe natë e përqyshme, e cila dhe u mirë prit, u duar të rokit nga spektatorët e shumët. Pa dyshim që emocionet më të mëdha në këtë festival I përjetojnë fëmijët, qoftë ata që kanë vite që ngjiten në skenë, por edhe ata që marrin pjesë për herë të parë.